Të shohësh disa politikanë nga BDI dhe disa parti të tjera që mbështesnin studentët shqiptarë nuk ishte për keq. Ishte për mirë, do të ishte shumë më mirë nëse do ta politizojnë më shumë protestën për ta rrëzuar Mickovskin. Ata që janë me Mickovskin. Nuk e di pse mirren me BDI-n si kanë kohë, vend që të mësojnë të harrojnë shqipen, të flasin maqedonisht ose turqisht, pasi që për 20 vjet me Fetfate Jusuf Kardavit ditën ta shfrytëzojnë BDI-n dhe në fund ta ngulin. Harrova sot ta pyes ndonjë student të Fakultetit të Drejtësisë apo ndonjë provim për ligjet e sheriatit islamik të Muhla Shaqairit të Islamska Zajednicës në shtetin e Kryqalive të Shensovës.